bravo, bravo Gonza, bravo, bravo Niers. Ah, hey, afro, Vemër kongë Tironës atje. Tirona në zemra tona. Jo, jo, është tjetër. Jo, më Tironës, Tironës i vjetër. O me pra Tina. Venali dhe më babandën. Ropë si unë s'ke ku gjithë tjetër, pa toke, pa pranën, vetë me arrem. Unë e zhjanë jam, ka marë Tironë, po jam ka lesha. Sigurisht. 100 vjetori Tironës, ta gëzojnë Tironës i dhe vjetër, dhe më babandën, lale, ato që kanë mordhe një copë tokë. O me që ka, o bëgu kompjuterit. Sigurimi gjitha, duar trokisni me. O me, që ka aminon? Nuk, problem, e? Ska jo? O me t'i gjejo. Do ma veshat e kongre Tironës, apo t'i gjejo? Tironë, Tironë, Tironë si vjetër, me në lidhe më babandën, ropë si unë s'ke ku gjenë tjetër, pra shni e përare, Edhe Tironësit me Svetit, i thonë ti e i vjetët i ri. Imaginoni nga ka nërdi ashtë farë. A, tere. Tirana e ka zemën e madhe. Tirana. Tirana mërë. Po si shem, do të më zjam nga shëngjini. Tirana mërë. Tirana. Tirana. A, tere. Jo me lërkë se sot në palatit. Nga ka pranuar të gjithë. Nga ka pranuar. Ka bargën e madhë Tirana. Falit e ishëm Tirana. Për më te, për duhet të falërin ato që erdhën Tiron, u bënë në pronar me toga, me thonë drejtën. Falit e ishëm Tirana, që e këtu të shmimin apartamenës jo i që Londër. Së problem të shmimin. Oke. Vajza, të bukura, për sot ditë e Tironës minon, nuk vishit do t'i bluze me viza? Kur t'ket publicitet, do vishin me viza si... Jo, se mërzit në qunat e partizanit. Jo, do më thonë, oke, drejt, i bluzet kulli nuk ishit ju aty e? Jo, se mërzit në qunat e Tironës. Lene me të shet, lene me të partizanit që Tironës, i mire kom, do më thonë, ekipi partizanit. Po pra t'ishte njone me të partizanit, tjede me Tironës. Po me Dinamo në më, s'ka Dinamo. Dinamo është dursit i pasala, nuk është Dinamo. Dinamo, Tironës. Tironës i Dinamo, nuk të zeshe dursit. Më ka përgjyre shumë, në një fundjavë isha në Dardhën e Bukur. Përveç se pashtja 30-20... Më falë, po Dinamo ka qenë kyre policëve, më? Po, Ministrisë Brëndshme. Përveç se pashtë 30-20 Sirian që vini vërdanë dhe përdarë në ftojtë shkrejtë, për nese punë e tyre, në lokalet tje ku isha ke liri, e pyet njeri, kinezi e thënë ato, i thot atitë, e mërë, pendeshe dhe kush ishte e që? U të shëndeshe, e për Skënderbeu, në tha, në obor të më luaj pëngjeve, nuk ka të shikoj, tha. Shpreje e kërë e vepër, u të shikoj për Skënderbeu, tha, në obor të më luaj të shpisën pëngjeve, nuk ka të. Nese, ne që uamë të djalin, vëth këtu e, vëth këtu e, që më zbresë dhe më poshë. Pa me pa. E kemi si terminatore, e kemi. E ke pati që se e që shkome në një që, puq, Ka për dalë vetë boj ato intervjisa. Po jo më është djallë që e duan të tjerë. Nuk kalon intervjis, pa puq njërën, puq tjetër, puq njërën. Dhe minda në rrim studio, gërëvër, a i mërë. A i të mërë të të keqen. E me pra, a të duaj. E quma tjetë të këfesta, ke i 100 vjetori Tironës. E puthi e folje se pun të ti o mos i shbon Clintoni. Oso, gala. A mon më si nuk patë në fatë bëjmë i emision pëshëm si të gatuajmë. Ose intervisa me puthme. Edhe atje kanë për ta puth. Edhe ku të gatuajmë. Të mor shatë ke një zaj mirë që je. Të tregat e miqia që të ka njëllë. Qa ke ono? E, dini një pak. O Tiran, ti për ne. Je kampion. O Tiran. O Tiran. Ti për ne je veç kampion! 100 vjetë kryeqytet Tirana e gjithë shqiptarve, mishë të thomë që të shkoni sot dhe do dhe në sheshën nën Tereza, më bëhet nami me njerët, i të ashtu të kryesim pak se kush është Tiranë si vërtet, dhe kush ja pa më gjithë një kuna ime. E ke marrë vesh dhe trote se në qytetin tonë kanë ardhur dy artiste me fama, dhe se ke marrë vesh? Bilbila, more, bilbila! Jam shumë e prej kursante për arsye që Bashkia e Tiranës krijoi një eveniment të tillë. Jam shumë e lumtur dhe ndjehem shumë krenare që arrita dhe unë pas bashkë këngëtareve që nuk e arritën dot 100 vjetorin, ndjehem shumë e lumtur dhe krenare që unë sonte ndodhem. E sa me naze kërse në bona, he. Ajde, bona. E, o së zoti masë që ke do pësu, nuk e ti. Kinot! O, përna, kur thonë, Tironës lind nuk bëhe shtonë. Po, tani një sekundë, kur lind i bjetë, kesh lind me rakidhe, o të kesh pirqumë është.
Jo, me qumë është, po me tomël. Po, ajo nona që të shje me tomël, ka i burë që pjera ki? E forte, Aurora. Kuka si Tirona, kuka si Tirona, lale, kuka si Tirona. O, Mari Mariana, ku je Mariona, Mariona, jo Mariana, nëse kina me Mariana. Mara bëjt ku e Tironës ti. Jetër, kemi për tira. Ja, epsa që ka do pësu. Balbona e dash më bure. Balbona me ma do pësu, unë jam shtë në shpak. Hanë si qokolata, haj dhe unë, shu që. Kur thonë për shumë Tironë linë nuk bëhe, shovla. Pasi në është në imburje më dhe, se gjithë njështë në kësaj toke, gjithë shqiptarët, njësojim në gjithë, nuk është në imburje më dhe tjeshtë dhe Tironës, e? Kuptojmi. Unë besoj që bolë të adush Tironën. Bolë të rishë bestik Tironës, se je Tironës. Por, Tironë është pak më ndryshë nga rrëdhjet e tjera, pasi dihet zemërgjënsia, ëmbëlsia, lezet, njërës të butë, njërës të qefit. Tironës lindë nuk bëhesh. Për shumë. Shqiptar lindë nuk bëhesh. Irma Libahova! Irma Libahova! Qa do këndosh me qëra fjalla? Do këndoj këndër guri që bëtë zidza, që të bëjtë zidza ty. Unë jam zidza zidza. Atere do këndoj këndër quni që bëtë zidza. Edhe kush ka vajza? Atyre Tironësve në përdas në i merë një më pak lek se atyre nga krajinat e tjera, apo jo? Du t'vi morë pak më pak pëse, se do rravisin vetë të. Oh, po mua sa do marë është ndasëm? Ti e nga ju ku ju sutë mi parë ndasëm, ti du t'vi morë shumë. Dhe këdas ma ime, do me thënë, nuk do marë është, nuk do marë është? Unë shpresoj që të këdas ma jote, ti të rashgohesh edhe të martohesh sa më shpejt, të gjesh nusen nga Tirana. Tani më thuaj pak si gatuhet fërgeza Tironëse. Si e do se ka shumë loje, me qep, me domate, me speca, me gjizë. Fërgeza Tironëse dihet, gjiza, bëhet edhe me mëlçi, bëhet edhe me mish, e pak djeks. Djath, spec, ja. Jo. Mëlçi, mëlçi, ka mëlçi? Po me që gatuhet? Me i qik mëlçia, me i qik gjiz, me i qik mjëll misri, i shua s'kam gabu se të mbrasit Tironësit. Gje për hirën e Tironës. Me qep, me salt, me copa mishi, me rigon, këtu, ka ca ingredient që e dim vetëm Tironësit. Unë më shumë e kam provuar se sa e kam gatuar. Caraci është një frut që karakteristik e Tironësve. Pus edhe caracki shpia kemi vetëm në Tironësit. E kam pas edhe banjon të avlija, jashtë shpis. Asho, caraci është etiketimi i shpis Tironëse. Nuk e tim se është pëjmë ka që dashi për Tironësit, po me siguri ka bo hije të mode. Dhe me që se Tironësit të përhije, e kam pas qefin me faqorën e rakis, do të dhe caraci është pëjmë që i identifikon. Nuk e plak për i rinu, ti e zonjë e ronë për mu. I kjo kongë është për ty, një Tironë nuk bohen dy. Bravo! E takzoni festën të gjithë ju që jetoni në qytetin e Tiranës. Do jetë festë për Tiranë. Gjithë këtë vitë, duhet vitë i Tiranës. Pusën i pak gjithë Tironësit e vjetër, ato demba bademësi që kanë pusën e caratës ke shpija akoma. Du me shku në një mihani, për me me letë që shoktimi, me qatë bukë fërgjës Tironë, mes mes dikë si godra ki. E në mes mes dikë shmërin, ha? E, po ato groshit me qëllat tje, kush ka për ti hongë një ato grosh? E, pa shumë për të një prave, mora vesh. Janë ca lagje këtu ke shkolla kuqe, që kanë edhe hurma pa fara në porë. Ato mosë të kikën, abababababab. Më një kam zonë shok një 2-3 onca, ato, ku ka lej marabi në i hurma? A më në më pa një zonë. A gjendo se ju të unë fartë. Ato mosë të prega të miqia. E, me lja! Ti mërë verë me kanatjere ishe. E, në tinami? Që një ke pak Tironës i këshu që më tonë është një më këshu? Ku e ke pak të farë Tironës i tina mi? Ha? Apo, ajse, apo ka dhe një Tironës që ka deviju, ka pusi, ka shkuar ke pusi në fund fare, e? E, themi pas pak, do t'jemi në Tepelen, atje, në Tepelenën e Alipashës, që më shumë e shesin grekët, espanjolët dhe gjermonët, se sa e shesim ne vetë. Sa e përmenin ata? Që ne s'ka me mikur ma ato? Që shkosh një anin ke Sarajet e Alipashës, hotelit në Alipashën, ku ka flet kjo e ku ka flet aji, këtu ke ne me në rjush hanjëma. Sa nge ambasador francesë pa shkujt libra për të pejlenin e refina. Ne e kena, nese ne kemi tërmetin, kemi tërmetin, atje, që ka vizatuar Edi Rama me kosh basketbol atje. E ta bërë, ka vizatuar, apo e ta bërë murale. E murale, e ka në që. Qa i sërje në sërdini kemi këtë vend? Se nuk më në pustë.
Mos ja çon në përmend se e bëri. O ta bëj më vonë. Po ta bësh më. Çfarë flet? Po ta bësh më. Ku e di më çdo fundi për Tiranën pas 200 vjetëve? Një fëmijë në Kopësht, 2 vjeç e gjys. Çfarë thua? Për kokën. Po, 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 i edukatorja i vuri dorën këtu edhe i vizatoi katër gishtat. Edukatorja tash ti dëgjoj. Nuk është e. Dëgjoj, edukatorja mbajti dorën kështu dhe fëmia erdhi u përplas. Ja po. Edhe ngeli. Edhe ngelën katër gishta. Sot. Pardje, jo sot, pardje. Qëndro aty. Telefononi në 022 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.